deri në orën 11 e gjysë kom qenë në prokurori, balë për balë para një kriminalit. Gati 6 orë, qëndroj në një dhomë me personin që dyshohet se ja vrau 7 antarë të familjes më 1999 në Saradran të Istogut. Madje, Naim Elshani ishte edhe arsyeja që Boshnjaku Ekrem Bajrovic u arrestua për vrasjen e 18 civilve në masakrën e këtij fshati, të cilës i shpëtoi veç kë. Andaj deshit që këtë përballje ta ketë edhe të xhiruar. Bajrovicin kom pas rast me pa duke dalër thash, me shty traktorin dhe duke u futur. Aty dikun ka qenë Bajrovici, edhe më kujtohet kur e ka lëshu një person që e ka nxerr prej oborrit. Anis Elshani ish shefin e turnit të policisë serbe në stacionin që ishte këtu në Gurakoc, e identifikoi mirë. Ky fundit nuk e pranoi asnjë të bëm për çka dyshohet. A e ke liru ti filionin këtu, në këto bërë të masakrës? Tha po, a e boni me gojt vete që ka qenë pjesë marës këtu? Djali jem Muhajdini. Arrestimi e gëzoi këtë 85 vjeçar që me sytë ti e pa Bajrovicin me shok, kur ja vran tre djem dhe vëllajin. Nuk knoshna edhe me i denu, se su kum pos borç, as Serbijes, as kërkuj si kum pos borç, as hak as hi. Ekrem Bajrovic, që prej vitësh jeton në Maltëzi me familje, u vunën pranga me urdhër të prokurorisë speciale. Kjo është shtëpia e ish policit Ekrem Bajrovic, që pikërisht këtu i njëjti u arrestua të mërkurën nga forcat e rendit. Fqinjet e tij boshnjak nuk e dim se ai erdhi në Kosovë pasi thonë se këtë veprim nuk e bënte shpesh. Megjithatë, për atë sa shërbeu si polic, sipas një ish kolegu të tij, Bajrovic asnjëherë nuk kishte sjellje të mira. Ai është një njeri që si e meriton një dënim të ashpër, pse ai ka qenë qëtu prezent. Një ditë para Ekrem Bajrovicit, për dyshime të njëjta, u arrestua në Hungari edhe një serb i cili pritet të ekstradohet në Kosovë për gjykim.